për këtë temë, kësaj radhës do të bisedojmë me ish-ministrin e mbrojtjes, aktualisht deputetin e Kuvendit e Kozovës, zotin Anton Qoni. Zotë Qoni, në brama. Në brama, përshëndetje për gjithësim. Zotë Qoni, ka shumë diskutime ditët e fundit në raport me sigurinë. Fillimisht, a është situata që e rënduar sa të gjithë të merren me çështjen e sigurisë dhe mundësinë eventuale të një eskalimi të një konflikti në Kosovë, ku përfshihet sfondi edhe NATO? Supozoj se është bërë e natyrshme kur qeveritë para disa situatave jo aq konfore për ato, kur duhet të marrin vendime të cilat nuk jenë edhe aq të pranueshme për qytetarët e atyre vendeve, atyre përdoret një metodë thjesht për konsumin e brendshëm, është një gjuhë e militarizuar. Tani në raport Kosovë dhe Serbi, ne kishim e herët në deklaratë prezidentit Vučić, i cili e bëri një kërcnim të hapur dhe duke sfidu autoritetet e NATO-s, Bashkimin Evropian, që duhet të zgjelli në mes të Serbisë dhe Kosovës, dhe nëse nuk jenë në vijë me Serbinë, atëre ato detyrohen që të ndërmarrin veprime kundrejt Kosovës. Pas kësaj, ishte deklarata e kryeministrit tonë, zotit Kurti, i cili kërkoi nga autoritetet e Britanisë së Madhe që të ngrisin numrin e kontingentit britanik. Tani, për ato që nuk e njohin këtë mënyrë të komunikimit, krijohet një përshtypje se dy shtete janë prag të zhvillimit apo të fillimit të një lufte. Por nëse trajtojmë këtë çështje me një gjakthofsi, pa ndikime emocionale, gjithnjë duke u referu mundësive për një situatë të tillë, gjithnjë të pas parasysh edhe vlerësimet të cilat të bëhen nga ekspertët, nga institucionet, organizatat e specializuare për këtë çështje, për ndonjë ndërhyrje ushtarake konvencionale nga territori i Serbisë në territorin e Kosovës, në ato kategorizimet e rrezikshmërisë, do thotë kjo mënyrë e ndërhyrjes është më ulta. Por nuk përjashtohen mundësit e ripërsëritjes së skenarit të 24 shtatorit i cili ndodhi në pjesën veriore, tani më i njohur si operacioni Vajnska. Do thotë zhvillim i do një operacioni asimetrik, hibrid, me njësi paramilitare të karakterit terrorist, të cilat kryesisht krijohen nga burimet apo hapësira gjeografike brenda territorit Kosovës të rekrutuar nga komuniteti serb, por që kanë mbështetjen e fuqishme nga institucionet dhe organizatat qeveritare të Republikës së Serbisë. Por janë operacione, tani me atë terminologjinë ushtarake dhe të inteligjencës, të quajtur undercover, do thotë të mbuluara, që nëse këto operacione dështojnë, do thotë qeveria që qëndron në mbrapa tyre t'i pastroj duart nga ata. Kur flasim për operacionet e tilla të karakterit paramilitar, do thotë mundësia atyre është shumë e kufizuar edhe në hapsirë dhe në kohë, për të cilat ne tani me i kemi institucionet tona me kapacitetet e duhura që të balafaqohen me to. Unë të elaborojmë edhe tutje, por duke pas parasysh këto fakte, do thotë një
mundësi shumë e vogël e ndërhyrjes ushtarake dhe një mundësi më e madhe për ndërhyrje të njësive paramilitare, nuk e shoh aq edhe të arsyeshme që gjuha e qeveritarëve duhet të jetë e mbitozuar me gjuhëtarizuar. Duhet të pas edhe një pak parasysh se përkundër kapaciteteve tona vendore të Republikës së Kosovës, këto janë prezent forcat e KFOR-it të autorizuara nga shtetet anëtare të NATO-s, që për çfarë do ndërhyrje nga Arshqin, kjo do të thotë provokimi drejt për drejt i aliancës më të fuqishme politiko ushtarake të vetë NATO-s, edhe në vërtetë do të cilësoj si një avantur e pakuptueshme nëse ka tendenca të tilla nga regjimi i Beogradit. Në kohë, Zveçuni, kanë nxitur debate ma deklarata e ambasadorit Hill rreth asaj se Serbia është më afër që të ndërsohet në NATO aktualisht se sa Kosova. Ju keni qenë minister i FSK-s dhe një farforme Bartës ose shtytës atë kohë i strategjisë për antarësim në NATO. Si e shini këtë? Po, është pak se një deklaratë tillë nuk kuptohet aq lehtë tek qytetarët e Kosovës, se nga fakti për një histori dhe një përjetim shumë të dhimbshëm të shqiptarëve të Kosovës nga një makineri kriminale e dërguar nga Beogradi për të zhvilluar një spastrim etnik të rritë për masat të gjenocidit në teritorin e Kosovës. Dhe tani, ti pas këto në konsiderat, me dëvërtet është e pakuptueshme për ne se si ka arritë Serbia të jetë më afër disponimit që të jetë antare e NATO-s. Por, nëse ne analizojmë në rrafshin më global, bëhet fjalë për një shtetë ku disponimi qytetarëve të saj i qeverisë Republikës së Serbisë është ngushtë i lidhur me interesat e Moskvës. Tani Rusia si superfuqia e dytë shihet si një rrezik global. Si kundërpesh e kësaj, i vetmi organizim politiku ushtarak që mundet me u kundërpërgjigjë me gjitha kapacitetet është vetë NATO-ja edhe superfuqia numër 1 shtetet e bashkuarat Amerikës. Tani, një ndër mënyrat që të amortizojnë forcën e Rusis, apetiteve saj, ekspansionit saj, e tjera është që aleatët momental të Rusis thjesht të fillojnë të marrin një orientim tjetër, të ndërpresin bashkëpunimin, të fillojnë të pranojnë sankcionet të cilat ngriten ndaj Rusis, të fillojnë të ndihmojnë Ukrainën në furnizim me armatim në fushën e industrisë ushtarake, përgatitjes së kuadrove e tjera tjera. Një ndër to është edhe joshja që këto shtete ish shtete aleate, por edhe që mund të jenë aleate në vazhdim, të ofrohet të mundësijat në përmjet projekteve të ndryshme partneritetit e tjera një ditë edhe të bëhen antare të NATO-s, edhe në këtë mënyrë të kufizohet potenciali dhe forca ushtarake e vetë Rusisë. Ta e natyrisht që ka opinione të ndara lidhe me këtë qështje, si do qoftë ne duhet të kemi besim të plot të partnerët tanë strategjike, të cilët nuk e kanë të vetmin fokus në këtë hapsirën tonë, ku ne do thotë po e jetojmë çdo ditë, e shohin një mozaik më të plotësuar, ku për ato rreziku më i madhe është rreziku i cili bëron nga vetë Moskva.
Në këtë pikë, zotë Quni, a e shini deklaratën e ambasadorit Hill si një mesazh politik për Kosovën, apo si një përgatitje e kësaj mundësie reale, sepse duket si kur Shkodran e kemi humbur zotin Quni, do të provojmë të rilidhemi sërish, nëse mund ta kemi sërish në transmitim të drejt për drejt, pra ishim duke biseduar me ish ministrin e mbrojtjes, Anton Quni dhe deputet i kuvendit të Kosovës për deklaratën e ambasadorit Amerikanë në Serbi, Christopher Hill, lidhur me antarësimin e Kosovës dhe Serbis në NATO, në ndërkohë që do të provojmë të rilidhemi me zotri Quni Shkodran, do të shojmë nëse ka mundësi teknike për ta bërë këtë gjë. Nësi jo atëherë, do të ndjekim një deklarat që ka dhënë ish sekretari për gjithë shëmi natës gjatë bombardime në Kosovë, George Robertson, një diskutim në komisionin për pun të jashtme në parlamentin britanik për Balkanin për endimor, dhe a i ka thënë se du t'jesh jashtë për me Serbinë, sepse kjo është për blehet. Është ndonjë gjë që keni mësuar apo mund të krahasoni nga vitet 1999? Is there anything you draw in terms of comparisons or learnings from the build-up leading up to 1999? I wouldn't make that comparison. I think Milosevic was... Miloševiqi ishte komplet ndryshe. Këta njerëz janë duke luajtur me secilin kart që po munden, që ndoshta është në traditën e Ballkanit, por nuk është asnjë ambicin nga Serbia për largimin e shqiptarëve etnik nga Kosova, ashtu siç Miloševiqi kishte ambicie. Siç po shihet, tani po duan ta bëjnë Kosovën etnitet ekonomik, edhe ta mbajnë klavën e tyre në veri. Të jesh i vështirë me Serbinë shpërblehet. Këta njerëz në këtë pjesë të botës e respektojnë vetëm forcën. A kemi treguar forcë, kjo është sfida. Nuk mund të mendoj për një shembull për këto 4 vjetët që kam qenë në parlament, kur ne me të vërtet kemi treguar forcë ose i kemi dhënë një dritë të kuqe Serbisë. Kjo është ajo çfarë duhet të bëjmë. Ne duhet të tregojmë forcë. Ne mund të jemi fleksibel, mund të bashkëpunojmë dhe duhet të bashkëpunojmë veçanërisht me opozitën në Serbi, por duhet të tregojmë absolutisht forcë. E dini, në kujtohet gjatë konfliktit të Bosnjës kur shkova të takoj Sir Fitzroy McLean, i cili ishte një nga heronjtë e luftës së Ballkan. Aqsa Tito i afalin e ishull si problem në front të luftës dhe unë kërkova këshillin e tij. Këshilla i tij ishte e gabuar, sepse tha se nëse ne dërgojmë 100.000 trupa në Bosnjë, nuk do të ndalojmë luftën, por ju do të parandaloni atë për një periudhë të shkurtër dhe do t'i kthehen sërish luftës. Ne nuk ndalem luftën, por krijuam marrëveshje Daytonit. Por qasja e tij ishte shumë pesimiste dhe është vërtetuar se ishte kështu. Ashtu siç tha doktor Hoxha, Ballkani Perëndimor nuk është veç Kosova dhe Serbia, dhe nuk është vetëm Bosnia. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë anëtare të NATO-s. Slovenia është po ashtu pjesë e BE-s. Do të rilidhemi tani sërish me Anton Quni, ish ministri i mbrojtjes, deputet i kuvendit të Kosovës, për të vazhduar bisedën aty ku na mbeti. Sot i Quni jemi sërish bashk, po thoja atëherë ku na u shkëput lidhja nëse këtë deklaratë ambasadorit Hill duhet parë si mesazh politik për këtë marrëdhënie së fundmi që Kosova kishte me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo ka të bëjë me çështje teknike e ushtarake? Po, është edhe një mesazh i koduar, i cili do thot i drejtohet qeverisë e Republikës së Kosovës se nëse vazhdojnë të ndërmarrin veprimet të cilat nuk janë të pashkrenditura dhe koordinuara mirë me botën perëndimore, me qendrat e vendimarrjes, me prezencën ushtarake ndërkombëtare, është mesazh që ne po e humbim hapin. Dhe unë e përbesoj që qeveria e Republikës Kosovës duhet ta merë në konsiderat këtë lloj mesazhi që për veprimet e radhës, të cilat si efekt përfundimtar mund të kenë ngritjen e tensioneve ndëretnike, ndërnacionale dhe ndërshtetërore, ku si rezultat i kësaj do të vijë deri te implikimi i KFOR-it, i vetë NATO-s, i partnerve tanë, do duhet të jenë më transparent dhe më bashkëpunues me partnerve tanë, në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me autoritetet udhëheqëse të NATO-s. E qartë, zoti Quni, ju falenderojmë shumë që ishit sonte me neve në edicionin special në Kosova. Faleminderit. Faleminderit juve.
Dhe ku në këtë diskursin e fundit,